hyrje për zotin Cani. Po, se zotin Cani e tha me plot vend, por siç më duket që doshta ta bëj një pyetje me gjasë dhe komentim në këtë relacion. Për sa i përket asaj që kur thu Gjermania pe lufton Rusin. Këto që quhet, e thot edhe gazeta kolekte juj, botën ruse. Këtë imperializmin perandorak, neo-imperializmin rus. Këtë hegemonin e re. Po, zoti Cani ekziston përveç këtyne shkrimeve, sepse kam një bindje që mos ta quaj mungesa vedijes, mos ta quaj naivitet, po ta e mund tjetë edhe presion i shtuar ndaj qeverisë gjermane dhe ndërtimi opinionit, ndaj asoj që a nuk është luft ndaj Rusis edhe ndrimi i kësoj sintagme, i paradigmës në fakt, që lufta ndaj Rusis është edhe lufta ndaj Serbis botës sërbe. Sepse është rjedhimisht produkt i ideës që një Gjermani, e cila po që s'ka qenë me Angela Merkel, sa ka pas fuqi me kënë Balkan. Po me zotin Scholz, tani e patëm prapë edhe Macroni, kryetari Francës, thot, nuk është momenti që Evropa mu friksu. Sepse në momentin kur na po friksomi, e kemi një armik të madhë, që në këtë rasë është Putini, i cili s'ka kufi. Nuk po friksohet. Edhe çka duhet këtu me bo, unë e besoj që kjo vijë, kjo përgjigje e zotin Macron, është një farë shpërputhje edhe me kancelarin Scholz, si pas natyrisht mendimi tim, pikrisht në relacion me Balkanin edhe me Kosovën. Se nuk besoj që mund më shpërfil edhe elementi që bajnë s'ka ka ndodhë, po na kemi edhe faktet e reja që kjo nuk e ka step. Edhe gazeta Devel thot që ekspertet mendojnë që ky Putin i vogël në Balkan e ka ditë që ka mendohet Banjska. Edhe kanë informacione. Prandaj, nuk duhet mu preashtu përse që s'ka mendohet prap. Nashta s'ndodhë në Banjska. Nashta nuk ndodhë në sensin e asoj që këta... Asani s'është duke preashtuar. Po, Cani po flet për një vetëdijsim edhe për një situatë ndryshe që është para Banjskës me vetë. Eri me dislokimin e trupave të reja që kanë arrit, qoftë nga Gjermania, qoftë nga pjesë tjera, edhe me një varforme me krimin e një situatë të reja, edhe me një vetëdijsimin e shtetë evantare. Po, zoti Cani harroj, që ato po të kalojnë edhe në pytjen, do dhët, apo shetë orientim të ri të Gjermanisë, ardhje të Gjermanisë në Balkan, dishka që s'ka ardhë maherës, kem pas prezencë Gjermane këtu, për një mend e kam fjallin, lider me marë rolin e fuqis edhe ekonomike dhe politike që ka në hisen e vetë në këtë Evropë.